Për këtë arsye, vëllezër të ndershëm, një ndër sunetet e harruara është që del prej shtëpisë pa e bë duan, e runa Zot shejtonit kontrollon nal midis rrugës. Ti nisën xhami, kur shef për vëndën kafe. Pikamera erdha unë do nisa u xhami. Po tha filoni bedhajtë ta çes mbi kani makiato, kani kafe ta pise kafa kur e pa. Sa kishte shku me namaz, se kishte mini as sezonin, as gjon. Për këtë arsye, muslimoni është ai i cili prej shtëpisë vet përgatitet dalën xhami e di përse? Për çkak se zemra e tij është e lidhur me xhami. Ka thënë pejgamberi Allahu, shtat lloj ditën e Kiametit do të strehohen me një hije që s'ka hije, po pesë hije sa Allahut. Apo hije sa arshit të Allahut, njëri prej atyre, zemra e të riu që është e lidhur për xhami. Edhe shkë do thonë është e lidhur për xhami? Si duan gjithë që janë lidhur për cigare? I lidhur për xhami do thonë zemrën e ka lidhur me sikur me lidh me llastëk. Edhe ki del për xhamin shkon punën e vet. Ku thërë e zoni, vin që e shkon ku shkon, ku a i lidh. Si të di ku a i lidh që gje shkon. Për këtë asi e ulejo të ndërsh. A i që shkon xhami preferohet. Që mos i lidh gishtat e ti se anë namaz, e pastaj të shkon në xhami dhe një ndër sunetet e harruara është se pa kica nga ne e dim duan që duhet të bojmë duke shku në xhami. Pasi që preferohet që njeri ju qkuje në kom gjami. Për atë Beni Seleme, Benu Selime, kone pejgamberit Allahut ishin lagja ma e lartë që banon të nga gjami e pejgamberit Allahut. Disa nga thonë se gjami e kibletejnve kua që ati kanë banu. Para me dojë sa lartë. Amo nuk mungoshin asë një namaz. E di përse të mungoshin? Po në atërë me mungu në namaz, njerëzit serbezi thëshin munafik. Abdullah Mesudi thonte, kone pejgamberit Allahut, ai që nuk dilte të një vakt namaz në gjami, ai që mungon të në gjami namazin me gjemot, na ati lirisht i thëshin munafik. Ai që nuk e falë të namazin në gjami me gjemot, lirisht i ati i thëshin munafik. Pse? Nga se erë një i verëbër të pejgamberit Allahut, njeri qorë. Dhe tha ja Rasulullah, s'ka kush me mbru xhami. Në veçantin gjatë natës, po kam vështërsi me arë në xhami. Se kam kërku që mben xhami. A mui të falë në shtëpi? A mui të falem në shtëpi? Pe jo meri Allah u tha falu. Gjellëmir tha falu. Tha tut në prej kafshëve, si kur qëndë na që i pëthojmë. Qëndë për në hapë. Ma mirë qend me të hongër të orë në gjami, se sa me të hongër qend të shku në diskotek. Ama për diskotek, kej qend të shlejnë udhër. Për këtë arsie, kjo është arsie e shejtonit. Për atë tha këune po tut nga prej kafsheve të cilët dalin rrug, gjatë natës ka kush me mbru dhe i verbër. Tha pejgamberi Allah, fillim të falu në shpi. Pasta e Gjibril Arisa me kër i gjoj pejgamberi Allah, tha s'ka në shpi edhe i verbër. Doat në gjami mu falë. Tha ku është pyet si tha Filoneska? Tha a e një zonin? A e një zonin shpjen tonë? Tha po. Tha përgjigju. Pra të Borejra transmiton që thot u thire zonin gjamin e pejgamberit Allah dhe njoni dul pi gjamis bazi u thire zonin. Tha apeshivni që këta një dul. Apeshivni që këta. E një të e zonin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Thirjen e pejgamberit Allah. Thirjen e muezinit, amo dul pijamis. Tha kia është aji cili ka bom më katë dhe e ka kundërshtu Ebul Kasim Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe be ameri Allahu tha me një hadith, tha një gjithë me ndova tha ta angazhoj dikan që ta there zonit dhe dale ima. Me ndova një ditë, ta angazhoj dikan që të prije njerëzve në gjami, dale ima. Tha edhe unë ti marrë disa shokë dalë për gjamis, kojnë e namazit. E ku të shkoj që Rasulullah? Tha tja gjegi shtëpi gjithë atinve të cilët nuk dalin në gjami. Para nga këto hadithet e pejgamberit Allahut kanë mendu disa dijetarë, njoni për atinve një kajmi, se namazi me gjemot në gjami është farz. Po gjami të mukon që nuk është farz vetë sunnetë, kejtë sunetin i bojnë gjamin në shpi, kush del në gjamin? A kuptu të pëse janë bosha ditë gjamin tonë?
Duke mendu se është letë mës dalje në gjami sa në kurzo. Me dalë në gjami burët. Me dalë në gjami burët, si pas Ibn Qayyimit e kanë farz ajnë. E kanë farz, e kanë vajib, e kanë obligim me dalë në gjami. Për këtë arsye pejgamberi Allahut nuk ja kishte gjeng shtëpinë për çështjen e lonjës së sunetit. Po pejgamberi Allahut mendosi që ja gjeke shtëpinë për çkak se lonjës së farzit. Mirë, po pse pejgamberi Allahut nuk e veproi? Ka thonë ju kujtu se në shtëpitë e tyre janë gratë dhe fëmijë që nuk e kanë obligim me dalë në xhami, për atë pejgamberi Allahut e la. Këtë transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij. Arsia pse s'ja gjeki? Tha për çkak se gratë dhe fëmijët nuk e kanë obligim me dalë në xhami, për atë pejgamberi Allahut i liroi dhe i la. Mjafton për njeriun me ditë se namazi me xhamat shumë fishohet, shpërblimi i namazit me xhamat është sa 27 herë në shtëpi mu fal. Për atë Imam Dhehebiu në librin e atij El Kebaj, Gjunat e Mëdhoja, e ka përmend dhe mos falje e namazit me xhamat është nga gjunat e mëdhoja. Që do me thonë me gjunat e mëdhoja? Do thonë si zinoja. Mos me falë namazin me xhamat në xhami nga gjunat e mëdhoja. Dhe tregon një ngjarje kur njeri erë në xhami dhe e kishin falë namazin me xhamat, shkon në shtëpi dhe e përsërit namazin e ti 25 herë apo 27 herë. Dhe ben me fjellë mazdarë këtë është e një hondër, tha ishmi të i për në kuaj. Tha dhe unë e kish në ikë me një kali do. Tha i mshojsh në kali që ti zonë ato për para. Tha mirë, po kali nuk mund të mi arrit me ato të cilët kalorë sa që ishin para me. Tha dikur njoni pe atinve këta i kokën dhe më tha, shka pe munon kalin, mos e mundo kalin tanë, për çka këse ne këna falë namazin e jacis me xhamat e ti e ki falë vetë. Ti e ki falë 27 herë shtëpi vetë, ama nuk e arrin fadiletin me falë xhami me imam njëherë. Me falë namazin farz, me xhamat, në xhami me imam, ma është ma fadilet se 27 herë me shku në shtëpi me përsërit namaz. Për këtë arsye u lehet të ndërshëm, neglijenca e faljes së farzit në shtëpi dhe lonja e namazit me xhamat është nga sunetet e braktisura që thonë të Abdullah ibn Mesudi, këto janë nga sunetet e pejgamberëve të Allahut. Pra falja e namazit me xhamat është nga sunetet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sunetet e gjithë pejgamberëve të Allahut, nëse i lëm këto hupin udhëzimet e pejgamberëve të Allahut.